din cameră. Mai ai vrut jumătate mare? Și mugă-ți-o frumos, măriorani, rămâți la ciocolata și pentru romii. Bravo, dentiste! Bravo! Bravo, le plaj! Kur, nuk do artë roket. Kur. Le plaj. A dhe me bo kështo. Shumë, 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 shumë. Bravo! Të nderuar prindër, më shumë se 75% e fëmijëve në botë kanë nofulla të zhvilluara dobët, kafshim të gabuar dhe dhëmbi jo të drejt. Këto probleme tek fëmijët tanë mund t'i vërejmë fare lehtë ndërmjet moshës 3 dhe 5 vjeçare. Ajo që është esenciale të dim në këtë fazë është se kush janë shkaktarët dhe sa shumë probleme shëndetësore mund të shkaktojnë ata. Këta shkaktarë njihen si çrregullime miofunksionale, ndër të cilët veçohen pozicioni i ulët të gjuhës, ngulltitja e gabuar, frymarrja me gojë, mos funksionimi i indeve të buta, si dhe zhvillimi i dobët i muskujve brenda gojës dhe muskujve të fytyrës. Prandaj, pa i trajtuar këta shkaktarë, është e pamundur të zgjidhen problemet e lartë përmendura, derisa mos trajtimi i tyre mund të shkaktojë probleme tjera shëndetësore përtej atyre ortodontike. Meqense këta shkaktarë janë miofunksional dhe biologjik, natyrisht që zgjidhja e suksesshme e tyre mund të bëhet vetëm përmes programit miofunksional gjithpërfshirës, si zgjidhje natyrale, i cili është opcioni i vetëm për ta bërë të suksesshëm trajtimin e hershëm ortodontik, që përfshin grup moshat 5 deri 15 vjeç.
Qka ka thonë për qumshin? A është qumshti mirë a i keqe e për lëmbët? Mirë. I mirë. E kja? Edhe uj i mirë. Apo? Edhe uj edhe qumshti mirë. Edhe pëmë të perime a jënë. Perimet janë të mirë atë këshia për lëmbët? Mirë. Mirë. Këtë të mirë. Apo? E qëto? A janë të mira? Jo. Qka është kja? Jo. Janë dëmshme nëse përdorën shpesh. Apo da janë? Edhe që kjo ëmbëlsirë është e dëmshme nëse përdoret shpesh, apo? Po. Tani, edhe që kjo është e dëmshme nëse përdoret shpesh. Po. Kjo? Po. Është e dëmshme nëse përdoret shpesh. Po. U, do që është kokën të vogla. Qëto që ka janë? Bombone, apo? Edhe këtu janë dëmshme nëse përdoren shpesh, apo? Po. Në kanoni që të këtina, këto, në shport. Edhe që kjo është e... E shëndetshme, apo? Qka është kjo? Karot. Karot. Duhet me qitë vendi vetë, apo? Po. Kjo? Patatja. Patatja, e dëmshme, e shëndetshme. Shëndetshme. Shkate vendi vetë. Ishëm. E kush ka marrë sot uj me pi? Unë e ku marrë uj. Alise. Dua Hana, Alise edhe Ana. E kush ka marrë qëmsht? Da jene, mu se mbëtni, pini në kapata, po da në bëjt, te pini në fit, tani kina mi marë dorata për lekre, mu se mbëtni. Që shka po të tisti? E, te konga, a ka thonë duhet mi pastru do më gjithë në mëngjes, gjardite si pas nevojë, se të mbrëmje para, gjumit, apo gjithë, nuk duhet me haru, apo? Nuk duhet me harru, se na u prishën tani dhëmbët, apo? Po. Ja, dhe te konga, qka ka thonë për dentistin? Dentisti kërës haran dhërata në fund, o? Dhëran. O dhëran. Sot dhëratat këmë në japë? Lipë. Lipëre, apo? Po. Apo? Po. Veç, edhe dentisti këmë në japë nga një brush, mandej. Për shemëll, qëfa në gjyre danë... E, të fa në gjire e donir? Kuqe. Kuqe. Lis? E, gjelbër. O, din dentisti cilë është gjelbër. Ana, të fa në gjire? Pembe. Po, rem. Qes në tani shqina të kesës? Majda? Kuqe. Kuqe. Bravo. On? Kuqe. Kuqe. Kejt, kuqe, kuqe. Dua? Kuqe. Kuqe. Dajan? Kuqe. Që da është të kashë të dhajan. O, mirë shumë, faleminderit. E, tash po jau për shtyjtë të kisët, e li prio e vjetë dhe dhurat. Ata po, okej? A, dini që s'kom harruen? Apo? Se, që shene? Që kështë të kashë? Që kështë të kashë? Që kështë të kashë? Që kështë të kashë? Edhe... Të nderuar prindër, këtu në Health Education Studio, qendrën e vetme para ortodontike në vend, duke i trajtuar me sukses problemet miofunksionale, fëmijët jo vetëm që po arrin të kenë dhëmbë të drejtë, nofullat të mirë zhduluara dhe kafshin korrekt, por gjithashtu sigurojnë përmirësim në funksionimin e rrugëve të frymarrjes, zhvillim të mirë të fytyrës dhe kafkës, postura korrekte, përkatësisht supe të nivelizuara dhe balans trupor, performancë shumë më të mirë, eliminojnë ngërhitjen, kërcitjen apo shtrëngimin e pavullnetshëm të dhëmbëve gjatë gjumit, trajtojnë me sukses problemet në nyjen temporomandibulare, si dhe parandalojnë probleme tjera të caktuara shëndetësore, duke mundësuar kështu zhvillimin natural dhe konform potencialit gjenetik. I ke kryj, duan? Apo? Ta është po do një para me shëqu dhe më tanë? Po. Hajde, ma kryj, duan. Po, ma ndi, era, apo? Po. Ma? Ornani, duan, ornani, duan. Vetëm që nga mishëqu me sy, pa i kërët zëmbët, apo? A. A përshëm të dhëmë. Dua i ka zëmbët si gjithë mund shumë të mirë, apo? Dua të rëqitë për dua! Dua të rëqitë mu, dua të rëqitë që jene! Bravo! Një shumë! Dua i kolonë! Nga ndëmë, kështë e kolonë ndëmë? Era! Dua i kolonë! Vec që nga mishëqu me sy të një fresh, ka apë një zëmbët? Bune! Ana, i kumë doma!
Haide, te șofi, mie? E, vrei, rai, faci în primire, apă, pui în apă, apără, nu trebuie, apă? Da, pui la mă undeva! Mirșom, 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 bravo, bravo, bravo! Cuși bătăm, taș? Daian? Ai poate? Hai, dar roșu, hai, du-te, du-te! Nu se-mi văd, mie! Le s-a întâmplat? Eu, hai, de la noi, bani! Ok! Ei, nu sunt mir. Ai cam mir, po? Bravo! Dar a fregut și prin dentiste? A fregut și pe mine? Eu. Da, și cu și carandin? Hala! Hala, prințesa! Haide, han! Haide, han! Haide, haide, han! Haide, prințesa, han! Bun, yes. Ok. Ce caliu a zis cu lecantul? Amir? Va avem ca tanții ca caliu și să-mi era, po? Cuți am uitat de ce e la po? La po? Sumir, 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 sumir! Ok, cu ce caliu de manei? Lis? Apoi vien mi-i poate cu ce șem? Lis, cu ce caliu? Vezi că mi-i tine, vezi că am ieșit sub sus! Haide, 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 haide! Ușor! E de ca mult șur din zic, știu! Stai în timpul șur ne-i! Ușor, po? Apoi șur goi te nu-te-am! Apoi șur goi te nu-te-am! Ui, șumiri pasca! Wow, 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 wow! Bravo, Lies! Ușor, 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 ușor! Ana! Ai șoie? Haide că mă înșur ca mic șo. Haide, prezent. Gutul, gutul, gutul. La profite, bă, o părăună. Nu, nu, Ana, Ana. Haide, zi-o. Ana, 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 Ana. Bună, prezești? Haide, mi-a dat ales. Haide, pe din mână. Opa! Zici tu? Haide, mă înșur și doamne, apă? Deci, știi tu, în ce s-o ai la trampolina, tot cu gamă, înșur șo. Puși, mă înșur. A doua? A, și te mulți un puști o părană pe pulin. A? Apoi sunt goi între dudă. Ce e clipa așa? Stemier! Doar trochite două părană! Bravo, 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 bravo! Nu vă? Auzi dentistii, ce ce ai mir? E mir! Ok, ce știu dut-mi conțef, nu, înapoi? Eu mi-i trebuie să fie, o mi-i doar să fie, înapoi? Ai chimii goate de bizatime? Eu! Haide, mă bagăm, bagăm până noi! Aaaa, e pe Cridoan? Bravo, Shumir, Shumir, Shumir! Hona, e Crid, Dayan? Bravo, Shumir, bărgă, bărgă, Shum, Gira! Apo? Trăgonia ce ca vedea? Trăgonia ca vedea ce și gneba? De cui gneba trăgane? Trăgane, trăgane, trăgane? Han, trăgonia vedea să tine? Ce ne ca vedea ca una ție, da? Bravo! Përveç programit miofunksionale për grupmoshat 5-15 vjeç, Health Education Studio, si gjithnjë në bashkëpunim me klinikën dentare Dentin, tashmë ofron edhe programin e edukimit pillestar miofunksional për grupmoshat pediatrike 9-5 vjeç, i cili konsiderohet risi në mbar botën, dhe që vë theksin tek nevoja e madhe për parandalimin e problemeve miofunksionale dhe atyre ortodontike me njëherë pas lindjes, natyrisht përmes edukimit paraortodontik miofunksional.